ndrojet ditë më parë. Dhe ndeshja fillon kolin. Te top, Kundërsul, opala! Kartona. Ivan Kolević, tentimi i ti, shpejt lëviz Dardani, opala! Alley hoop atje, Erdemi për Shirkon. Bu, bukur, çfarë aksioni i mirë. E kthen tek Shirko, i vetmuan nuk zhuan për 3 pik, Arjani është nga pozita e ti. I cili e fillon xhiron e 5, Dardani deri në fund deportanshën. E ka edhe një asistim. Arti për Courtney Felsin, i cili lanson sekundat e fundit. Bukur deri në fund tek Shirko. Shpejt atje Nikos për mrekulli. Krejtit mashtron Nikos me një piruet si raket. O, për mrekulli, Kolević asiston, Nikos shënon. Me njëherë për ta kthyer në loj. Maxwell deporton atje, pran, opa, atje. Bloki Courtney Felsit, mirë po treshja e pare Dardan Berishës. Topi mirë po Courtney Fels vonohet. U, lëvizje bukur, mashtruese, sikur se në NBA. Ajdari nuk e pason të Fels, e kthen të Kolevici në anën tjetër, i cili lanson edhe një treshe tani. Arjan Qalaku, tek Maxwell në pozitën e postit të ullë. U, qysh për birohot atje në mes të Felsit. Gjuan, por s'ka problem, Maxwell. Tek Smith. Pressing ndaj Dardanit në krejt fushën, edhe 4 sekonda, Dardani depërton me tabel dhe shënon bi Courtney Felsin. Arjani nuk gjuan, Stefan Maxwell, çfarë kthimi i shpejt, natyrisht e përdor shpejtësinë. Sonte dirigjimin e merr Nichols, edhe një asistim i tij dhe ngulitje nga Urimi. 57-50, sa i mirë se 4 minuta e 58 sekunda deri në fund. Fels mbi Maxwellin realizon. Taj Nikos për 3 pik. 13 pik e 10 kërcime për o, çfarë asistimi në thellësi. Shpejt lëviz topi. Ilter i vetmuar dhe vjen treshja dhe skuadrës vendlindjes së ti. Dardari ja vjet topin Dardanit kundër Sun Mikolevicit për taj Nikosin. 27 pik edhe njëherë kosh faull. Shpejt lëviz topi Dardani. Lanson dhe qëllon. Step back i ti. Një haprapa. Shirko me Felsin ja vjet topin. Erdemi asiston për Taj Nikos, 28 pik të ti. O, ter total nga Urim Zenelaj, o, sa inteligent. Shirko nga ana e kundër asistim, time out. E kthen topin tek Arjan Çallaku. Tani edhe Fati në 76 e përsia më e lartë e pejës. Për mrekulli Taj Nikulci. Lufton Erdemi e merë këtë top kundër sulmi shpejt. Henrik Shirko thjesht e përmbyllë me dalë lojën. Dhe ky duel përmbyllët me 89 me 82.